Meta mesazh djalit dhe burit Huedës do të kujtohet gjithmonë si simbol i mirësisë dhe sukses. Presidenti Ilir Meta përmes një postimi në Instagram ka një mesazh për bashkëshortin dhe djalin artistes mirë njohur Hueda El Sayed, që u nda nga jeta 2 javë më parë. Mesazhi Metës vjen pas dedikimit të bashkëshortit Huedës për të, që i bëri disa orë më parë në Instagram. Të dashur Gabriel dhe Thierry. Humbja e parakoshme Huedas tuaj të shtrenjtë dhe shumë të dashur për ne na lëndoi të gjithve. E lexova me shumë emocion dedikimin tuaj prekës dhe më lejoni të ndaj me ju dhimbjen e madhe. T'ju shpreh ngushëllimet më të ndjera, por edhe solidaritetin për gjithçka shprehni me fjalë zemre. Hueda do të kujtohet gjithmonë si simbol i mirësisë dhe suksesit, artiste jashtëzakonshme me kuraj, guxim të rrallë dhe sharm të mahnitshëm, e cila me arritjet e saj fitoi simpatinë dhe respektin e të gjithë shqiptarve, duke u shëndruar në një model të përhershëm frymëzimi dhe referimi për të rinjtë. Do ta duam dhe do ta respektojmë gjithmonë kujtimin dhe trashëgiminë artistike të saj, shkruan Meta.